Shofer shajbën e kish pas kërsh, i kish ra naj tullë, naj kon në naj objekt, dikun atë di. Ka ardh një Porsche e 200.000 euro. Tha një guri, tha, më ka ra prej kamionit tan edhe ma ke thy shofer shajbën. Isha në autostradën prej Albi Mallit, tu ju kyç në autostradën për Podujevë. Edhe më vjen një pick-up ngjyrë të bardhë, po më del përpara edhe ma nxjerr rrugën. Edhe deri këtu a ke gjerësi e autostradës mjaftueshme deri ju se nala vazhdova rrugën. Kur prap mas nja 500-600 metrave erdha apet ma zuni rrugën apo ma ban ndalu, ndalu edhe e ndala. E, oh. Për deri sa ju ndalë, unë e kum dhonë shenjë edhe ju ndalë, a ardh një Porsche e 200.000 euro. Shumë e fort. Ish kon një farë mangupi edhe një femën e kish pas ato përpara ul. Ta merr mendja. Edhe shofer shajbën e kish pas kërsh, i kish ra naj tullë, naj kon në naj objekt, dikun atë di. A pe sheh çka mi bo një Porsche 200.000 euro. Tash çka mor burrë? Tha një guri, tha, më ka ra prej kamionit tan edhe ma ke thy shofer shajbën. Tash nuk është e vërtetë se unë jam pa ngarkesë, jam thatë, kamioni është i pastrun. Edhe tha, jo, tha, edhe ai i pick-upit në koordinim me tonë, se në biznes, apo di që ndalë me kasirat kerret. Qy, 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 Po ma qy, ban ai qy, i pick-upit, tha, ma numrin e telefonit edhe po ma fotografon kamionin. Thash, jo, jo, s'kam nevojë me t'dhon numër telefonit, ty hiç. Kush je ti me marrë numër telefonit mu? As ai thirri policin, thash, thirri me një vend. Edhe veç u largu në vendin e duhur edhe ti presim policin. Erdhën policia, ai iki me pick-up, A Porsheja u nal me atë femnën, me shofer shajbe të tyne. Erdhën policia, ju sillën kamionit, kamioni i pastër, hypën nalt e fotografun, tha na ok ish i pastër, pa kurrgjë hiç. I thonë çka po do zotëri, ma ka thy shofer shajbën. Tha po ky s'paska kurrgjë peshë ngarkune, as s'ka zall, as s'ka gur, as s'ka asfalt, as s'ka kurrgjë. Jo, tha, një guri, tha, më ka ardhë dika. A, tha, ku të ka ardhë ty guri, thash, kqyr gjoje ka të ka ardhë, tha, apo hec, tha, apo ta shkrujmë një tiketë, tha, që na ke thirrë mas pari, një kundërvajtje të fort, edhe met njeri, iki. E kjo u bo praktikë se ne kamionat, si pe thejnë dikun shofer shajbën, të dëmtojnë, pe na lyhen mrapa, edhe po na nalin, po na thonë e ke thy shofer shajbën për një kasirat ka 50 euro, ka 100 euro. Ata që e hajnë, la, se ata që se hajnë, e kjo është të ndodhë një gjë e çuditshme në komunikacion. A ke shi qartë? Shumë i qartë ke buki. Dhe po më vjen shumë keq që keni kësi provokim në rrugë. Sa në e kanë zonë, i kanë nalë ka 7 kamiona në ditë mas pakti, ty e thonë ma ke thy shofer shajbën, ty ja morë ka 50 euro dhe ka 100 euro. Ju rujt Zoti prej taksiratit. Bëni kujdes ju qeni. Fati jem keq që kesh unë pa ngarkesë. Si shako më ngarkesë ati ju kish qitë fjala edhe në polici. Edhe më tha polici. Tha, po ty, tha që je i pastërt, je pa pesh, je pa kurgjë. Tha, po me pas pasur ngarkune dhe me të mira për mirë, tha, tha, s'ta kisha fal hiq. Buki, faleminderit shumë që e ndave me ne. T'rujt Zoti. E, kështu që të përshëndes të ditë edhe. Edhe unë ty të përshëndes shumë. Uroj kalami i bukur. Thank you.